Korça më së fundmi, do të ketë terminalin e ri të udhëtarve, terminal ky që përpunon gjatë 24 orëve 115 mjete të shërbimit të transporti publik ndër qytetas, por edhe ndërkombëtar. Për administratorin e këtij terminali, Maksim Fejsullan, ngritja e terminalit ka lejuar të gjitha rrugët ku parkoheshin mjete të shërbimit publik, vende të cilat ishin kthyer edhe në burim aksidentesh. Terminali ndryshe sjell shfryrjen e qytetit, sepse ishte krijuar një kaos që kishte vështirësi të mëdha në qarkullimin e mjeteve të tjera në qytetin e Kosovës. Sepse ishin vendosur në qendër apo? Po ishin vendosur në qendër edhe në pjesë të tjera të qytetit, si në rrugën 1 Maj apo në pjesën e Bashkisë së Vjetër. Dhe me fillimin e punës dhe vendosjen e mjeteve të udhëtarëve në terminalin e qytetit Kosovë, i cili filloi sot, krijoi një hapësirë të paparë. Ju e shikoni edhe vetë qytetin, sot është mëse i lirë dhe i lëvizshëm nga mjetet e tjera. Ky terminal, sa ka kapacitetin? Kapacitetin e ka 150 autobus që përpunojnë këtu dhe pasagerët janë mjaft të kënaqur me këtë shërbim që u jepet dhe u ofrohet. Autobus dhe furgon janë të linjave ndër qytetase dhe ndërkombëtare? Po, këtu do të jenë autobus dhe furgon edhe ndër qytetas dhe linja ndërkombëtare. Edhe drejtuesit e mjeteve të shërbimit publik janë shumë të kënaqur me kushtet që ofron terminali. Ndërkohë që ka edhe të tjerë të cilët kërkojnë nga policia të mos lejojë shërbim taksi të palicencuar që punojnë rreth terminalit. Kushtet janë të mjaftueshme, shumë të mira. Shpresojmë që të mbaj të jemi korrekt edhe ne, edhe terminali, edhe bashkia dhe policia. Në fakt, nga ato kushte ku ishte dhe vendosur në rrugë të qytetit? Nuk ka... janë standarde më anë të mëmë, po i afrojmë i derdiku. Kushtet e terminalit që janë? Shumë të mira. Është i qike vënuar, kemi vujtë e disibër, tashi, nuk ka më mirë. Keni vujtër pse? Apo sepse ishi të vënosur në rrugët e qytetit Korçës? Po, asë në rrugë jo, sop sop, ishin bërë të si delet. Tashi, masha Allah, nuk ka më mirë. Zbesoj që të ke terminal më të bugur, edhe që të sija duhet. Se dhe njerëzit paga shumë të mësohen dhe pasërtin edhe me regullin. Vete për një, nga kohë gjatë tira. Shpaj mëra këtë keni? Po mëra, taksia, ja. Taksi të që janë shumë me taga private. Në pak tërë po thoni që policia tashmë me ngritin e terminalit duhet të disiplinoj shërbimi taksi? Po. Dhe pari qënësurë apo pari qënësurë? Pari qënësurë, di qënësurë, nuk arse, nuk kemi kundra atyre në. Terminali i ri ofron të gjitha kushtet për drejtuesit e mjeteve dhe udhëtarët.